Si do t'jetë moti, ditën e sot me 18 shkurt, fundjava pritet t'jetë në ndikimin e kushteve atmosferike të qëndrueshme. Moti parashikohet t'jetë me alternime, kthjellimesh dhe vranësira të cilat hera herës pritet t'jenë deri të dendura. Në orët e mëngjesit dhe të shtunës, përgjatë luginave do të ketë prezencë të mjergull së dendur. Temperaturat minimale pritet të arrijnë deri në minus 1 grad Celsius, ndërsa temperaturat maksimale deri në 18 grad. Era pritet të jetë nga veri perëndimi, jug perëndimi me shpejtësi mesatare deri në 8 metër në sekond, duke bërë që valëzimi në detin Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 1 ball.